por mësuar më shumë lidhur me fjalimin e ti, me qeverinë e re të Serbisë. Kam kënaqësi të kem deputetin shqiptar në parlamentin e Serbisë, zotin Shaib Kamberi. Zotin Kamberi, kënaqësi të kem sërish në studion Euronews. Keni bërë disa mungesa të arsyetuara, por jeni sërish mes nesh. Faleminderit shumë. Faleminderit, kënaqësia është ime. Atë Zotin Kamberi, ju votuat kundër dhe bëdë argumentin tuaj sepse Serbia nuk ndryshon. A thoni ju dhe me Vučević asgjë e re nuk do të vijë apo jo? Ashtu si që tha edhe në ekspozen e ti kandidati për kryeministër, tashmë kryeministri i Serbisë, zoti Vučević, se kjo do të ketë qeveri e kontinuitetit, që do të thotë se do të ketë vazhdimësi në diskriminimin e paticave, këtë rast të shqiptarve, politikën e vazhdimit të refuzimit kërkesave tona për integrim të barabartë dhe të drejtë në institucionet e shtetit, zhvillim ekonomik të rajonit më të varfër në rajonin, në teritorin e Republikës Serbisë, pasivizim të adresave, albanofobinë, gjithnjë në rritje, përdorimin e termit pejorativ shqiptari, si që në një moment të rëshqitje dhe vetë kandidati për kryeministër ditën e parë, dhe një politikë diskriminimi, një politikë të mohimit të krimeve të luftës, politikë të glorifikimit të kriminalve të dënuar të luftës, një politikë që po nxit tensionin në Ballkan, prapë kundër asaj politike që tenton të zhbëj Bosnën e Dejtonit, që tenton të destabilizoj Malin e Zi, dhe që përmes sulmit terrorist në Banjska tenton një invazion në Kosovë, nuk mund këtë përkrahin e shqiptarve të Lugjidës Preshevës. Prandaj edhe unë jem dekleruar kundër. Emër dhe qeverisë, për dushim, është një emër që ju drejtë vëmendjen, besoj. Në zëvëndë s'kuj ministri. Janë dy, është Zëllin Skrevinisi dhe Popovic, Ministri Popovic. Po pa dyshim vullin është aji më i sulmuari, më i etiketuari nga gjithë. Vullin është i etiketuar edhe për bashkëpunim me krimin, edhe për një bashkëpunim të afërt me Rusinë, edhe për bashkëpunim faktikisht edhe me rrugët e drogës, narkotikëve. Ndërkohë që edhe ministri tjetër, Popovic, ishte në listën e zezë të thesarit Amerikan për shkak korupcionit, por kjo është një politik të inatit, të cilin Vučić që po e bërë ndaj përëndimit, aja që për mu ishte për drejtën surprizë, prezenca e ambasadorit Amerikan Chris Hill në një seancë të parlamentit, ku zgjidhet qeveria në të cilën dy ministra janë personat në listën e zezë të shteteve të bashkuara të Amerikës. Pra kjo ishte diçka jo e zakonshme, diçka që u komentua shumë edhe nga media të avarur në Serbi, nuk kemi në një reagim të ambasadorit Hill, por patëm reagim drejt për drejt dhe State Departmenti që janë të shgënjirë me politikën që lënë Vučić që po tenton një brill të i kthej shteteve të bashkuara të Amerikës dhe përëndimit. Politika e kontinuitetit vazhdoj dhe të thotë se integrimi i Serbisë në bashkimin evropian mund të jetë formalisht prioriteti parë, por në praktikë nuk është. Prioriteti parë është bashkëpunimi me Kinën, bashkëpunimi me Rusinë, refuzimi i Serbisë të harmonizojë politikën e saj të jashtme me bashkimin evropian dhe përqafimi apo emocionet, vazhdimi i politikës emocionale ndaj Rusisë do të vazhdojë. Zotin Kamberi, patyshim, emra ndoshta të ndryshëm, por e njëjta filozofi, ju e tha që nuk prisni asgjë të ndryshoj nga qasja e Serbisë ndaj shqiptarëve në Lugin, apo jo? Unë e ftova kryeministin e ri Lvita vizitoj Luginë dhe ai vetë verifikohet në gjendjen çfarë është në të cilën gjendje Lugina e Preshevës. Edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin e integrimit të shqiptarëve, por njëkohësisht i thash se të mos vinë në stilin e Aleksandar Vučić dhe ish kryeministre Sana Brnabić, ku ata kanë qenë disa herë në Bujanovë, kanë qenë vetëm në zyrën e partisë të tyre. Aleksandar Vučić njëherë ka qenë në një kafiteri të sërbe në Bujanovë, por ka refuzuar të takohet me përfaqësuesit politik dhe institucional shqiptar. Ka refuzuar të vizitoj dhe qeverisje komunale edhe në Bujanovë dhe Preshevë, që do thotë se ai me atë ka dërgu një sinjal të qartë se shqiptarët nuk i konsideron qytetarë të këtij shteti. Zotë Kamberi, duke ndalur të situatën në Lugin, qëfar për ndodhë? Kishim zotin Arifi që u shkarkua, si e situata aty Lugin, aspektin e politikës flasë?
Ne jemi tash në fushatën e zgjedhjeve të reja lokale që do të mbahen në 2 qershor. Ishte një dilemë tërsi në Serbi se kur da të startojnë zgjedhjet lokale, me qenë se opozita e bashkuar ajo që ishte në Serbi, ishte që zgjedhjet lokale të mbahen krahas zgjedhjeve që do të mbahen për krye qytet, për Beograd, me 2 qershor që ishin më herët të startuara. Ndërkohë që tash kur qeveria ka caktuar zgjedhjet të mbahen me 2 qershor, ka dilema në opozitën e Serbisë. Sa i përket partive politike shqiptare, të gjitha ato që ekzistojnë këtu në rajon, do të marrin pjesë në zgjedhjet lokale, sepse do të ishte një politikë e vendrasje të bojkotojmë zgjedhjet, do t'i humbim edhe dy komunat. Kështu që presim fillimin e një gare, sfarin mes vete, sa i përket Preshevës, por nuk një kosisht në Bojanovës një garë që në raport me partitë serbe do duhet të dëshmoj që Bojanovësi është me shumicë shqiptare. Kemi në fakt largim në masë të njerëzve për shkak politikës distribuese të Beogradit, dhe ndoshta është hera e parë që po marrim pjesë në zgjedhje në rrethana të tilla. Unë nuk e kemi të qartë se sa elektorat kemi këtu. Por megjithatë secila parti ka filluar përgatitjet, po bën përgatitjet për nisjen e fushatës, u besojmë që do të mobilizojmë gjithë elektoratin tonë në raport me serbët të lokal që të dalim si triumfus. Ndërkohë që tri parti politike shqiptare, partia cilës e drejtoj unë, partia për veprim demokratik, partia kryetarit aktual të komunës Bojanovcit në Gjiparifi dhe nën kryetarit të komunës Shqipri Musliu, Divizia Progresi Demokratik, kemi një marveshje paralëtjedhore për vazhdimin e bashkëpunimit të qeverisit komunës Bojanovcit pas zgjedhjeve duke respektuar parimin e shumicës. Partia që merë një votë më tepër do të ketë kryetarit në komunës dhe po që vende tjera do të danë si pas keni përcaktuar emra deri tani, keni piketuar emra kush do të jetë kryetari, sepse për të saksuar në Serbi është ndryshe, pra zgjidhet këshilli komunal dhe është këshilli që zgjidhet kryetarin, pra qytetarët nuk votojnë drejt për drejt për kryetarin e bashkisë. Po, për dallim prej Kosovës këtu edhe Shqipërisë, po. Atill që kuvendi komunal edhe Shqipërisë, kuvendi komunal zgjidh kryetarin, megjithatë praktika jonë është që ne pavarësisht asaj ne çesim jo jemi një kandidat si bartës të listës, i cili evidentohet, etiketohet në opinion si kandidati për kryetar komune. Kandidati jonë i partijës për veprim demokratik dhe tjetë Ragmi Mustafi, që është nën kryetari partijës dhe kryetari degës e partijës tonë në për Bojanovcin, por një kësisht edhe është këshiltari zërënës kriministrit të Lesi Gjislimi, një person që ka drejtuar këshili komtar shqiptar për një mandat, një person që ka rritur që përmes bashkëpunimit me ministrinë e arsimit të Republikës Shqipërisë dhe Serbisë të siguroj tekstet shkollore për nëzënësit shqiptarë duginat Preshevës, pra në gjuhën Shqipe, dhe një person që ka rritë që të bilë qeverimi Republikës Kosovës që të ndaj një fond të veçan për kujdeset për duginën e Preshevës. Edhe është kandidati jonë, është kandidati potencial për të fitu zgjedhjet, para që është më rëndësishme për gjithve se kjo marrëveshje, kjo memorandum bashkëpunimi që kemi me disë subjekte të tjera, veç se përcakton duket një përbërje të rejtë komunës bërë. Zotë Gamberi, duhet të këthejmë pak tek marrëdhënjet e Serbisë me Kosovën. Dialogu, sa largë e shinin tashmë me këtë qeveri të re? Qëfar do ndryshojnë dialogun mes Kosovës kjo qeveri e re? Ju e thatë vetë, në fakt që do jetë vazhdimi asaj, po mund të agravoj situatë duke qenë se Vučević është një personazh i cili ka pasur gjithmonë shumë ka qenë shumë i ashpër kur flitet për Kosovën. Po në fakt unë kisha për mundësi diskutimi vetëm 5 minuta. Në mungesë grupit parlamentar ne nuk i kemi 20 minuta, i kemi vetëm 5 minuta dhe nuk arrita të gjitha ato që kisha ndërmendja them ti përmbledh në ato 5 minuta. Por e thash që edhe qeveria e re e cila po zgjidhe atë ditë, ka një politikë të njëjtë, jo realiste dhe Kosovës, një politikë të bazuar në dogma. Dhe qka që refuzon të pranoj realitetin, se dhe të ajo që është në mërënësi, një qeveri e cila nuk respekton marveshjet ndërkontare, marveshjet e arritura me Kosovën. Ata në Bruxelles janë të akorduar me Kosovën për një marveshje, leni 4, alenia 2, e cilës të të Serbia, nuk do të pengoj antarësimin e Republikës Kosovës në institucionet ndërkombëtare. Në praktikë pëndodhe kondër ta. Dhe në gjithë këtë përvoj që kemi, përshie qartë e Serbia dëshiron të shmangë, sa më shumë tjetë e mundër
përgjegjësi që duhet të marrë ndaj Kosovës. Prandaj unë besoj që do të vazhdojë e njëjta politika. Ata do të mund të ulen, të bisedojnë, të dakordohen për çështjet e caktuara, por do të mundohen maksimalisht të shmangin të realizojnë obligimet që i marrin. Dhe kjo do të ndodhë derisa bashkësia ndërkombëtare, ndërmjetësit evropian nuk do të kenë një politikë më të qartë ndaj Serbisë. Një politikë të ndërprerjes e përkthjelljes së saj të vazhdueshme, sepse pavarësisht se Serbia emocionalisht është e lidhur me Serbinë. Strategjikisht ajo nuk ka rrugë tjetër. Bashkimi Evropian është e vetmja rrugë e cila i siguron asaj perspektivë të drejtë, të mirë. Të gjitha perspektiva tjera, shpresat e saj, të lidhen me perandoritë lindore, janë të dështuara, janë të dënuara të dështojnë. Prandaj, Bashkimi Evropian duhet të vlerësojë drejt situatën apo me qeverinë e Serbisë dhe të vendosë një politikë të qartë ndaj atyre. Nëse do të vazhdojë kjo politike për kthjelljes, do të kemi situatën e njëjtë. Zoti Gamberi, shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi të kisha në këtë bisedë, ju uroj shumë suksese, shpresoj të kem dhe më bindu të kem sërish edhe gjatë fushatës, edhe me kandidatët shqiptarë aty në Lugin. Faleminderit shumë zoti Gamberi, ju uroj shumë suksese. Faleminderit juve. Faleminderit.